Një njeri ma i miri me gru t'vet, një njeri kulturum, një njeri me tëna të mirat, jo një njeri laper, jo burgaxhi, jo të vron njerëzit, të rrej njerëzit, të shon njerëzit që kom kështu. Po, qa është duhet? Edhe go si jam go. Go veç të të, të lutëm, veç go. Okej. Të bija, i thoj bobës vet edhe nonës vet, aman, me shku me po gjatë Gerasim, se e kanë lëndu, e kanë lëndu. Shihot nona e vet edhe baba i vet edhe i bij sot familjen vet qyre 25 orë mi ka dhonë. Pasha Allahi me zë mi ka dhonë, qyre. Unë s'di shumë jam marrë me zë mi ka dhonë, qyre. Qyre, 25 orë mi ka pru. S'kena di që me ble, a që Gerasim blej që dushti. Unë i kopa këtë çokollata, që kom posa të 5 viqi në orë, këtë jam dhash. E nuk ka problemi tone. Po nuk du mo me bo budallakina, ball mo kjo jetë. Ball. Ani? Se ma ka dhonë Zoti diçka që se ka kërkush. E për ata nuk du me bo budallakina, po se ata po të... Po Eliza, këtu ta morin ta montoni senet, ti s'po kupton. Ta prej një viti, diku ta gjojnë edhe një viti, diku po t'i montoni senet e po të bojnë hurë. A po ta që po du me të thonë? Po, e kuptova. Del të i pak është. Blok edhe shto me këta të i bona. Del jashtë se ma shodhove të shku pa lidhje. Ich weiß, dass er recht hat. Po, mirë e ka, po e di. Jetë. Më mbani. Këndje, do të jashtë të zotë. Po jo, për se s'po kupton, s'po du mo asë një pasha Allahi. Nuk du asë një budallaki me bo. A di që më ka të shtirë këtë orë fëmija më ka po e zë besëtëni. Ka vë zemrën bespi. A di që është shtirë, më orë fëmija me dikuj dhe shqiptar dhe dikuj, me thonë në familjes dhe shkim që shumë, shumë një person, në kohë ta më budol. Edhe në me të bo. Po, e di. Jenë që si janë të ditë rrinë, nuk ka qef, nuk kërkoni me po mirë. Se që të thonë kur gjë është, po po të të gëj qysh është. Ujqat e mia, po sot një ujqat e mia. Që tash gjuhë dikush të shkoj vicat për vitra. Benutzen geht's bald, inshallah shpejt. Was für Sausen. Ah, unë ta boj moderator, a? Po s'vjen, far, që? Po. Hek një krejt macat. Po, po, këm bo, këm bo. Hek një krejt macat e zeza. Të lutëm. Fazlia. Pozitiv. Po në folëm të push pozitiv. Da, Për ma, e hongre. për E hongre. inati. 2 sekonda, dy E sekonda. hongre, tash, ta hongë shazë. E mia, mos hupni wincat e mia. Mos hupni wincat e mia. Çuni me të U shalu të tove kush më ka follosh. O, Adelin, i ta hongë 3 për 3. Adelin, të dua shpirtin. Ju dua. Adelin, ish kishte një herë. Shumë Niku. Adelin, o, Zemi, ta hongë shazë. Bravo, Zemi! Das danke. Hop, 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 hop. I thank you so much, bas. Ta hongë shazë. Veç mi gëzu fëmi, po shkojna me ble, me pi diçka, ju mos i bleni kur gjë t'ja lona pare. Mos hupni wincat e mia, ju lutem. E, ju lutem. Hajde bre dikush për dy, për dy, për dy, për dy. Bravo. Lexoj Veç edhe një herë. Frau, frau. Veç edhe një herë. Ah, të pëlqen, a? Të pëlqen, a? Të pëlqen, a? Hajt, më zama. Tu krejt e pare që tash, nuk ki pare. Është edhe mo. Soni këtu, ka dole, Nuk mos u ki bëj. pare. Tash është. Adelina. Që qatë gjonë, veç që qatë gjonë. Që qatë gjonë, mos u bë marak. Hajde, mos e pa pare. Por dy edhe 10 sekonda. 8 sekonda, danke. Hop, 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 hop. I thank you so much, bas. Po unë kisha zemë besa të rujtë zoti. Bando, vatë, bega. Dikush, mos e njeri s'ti njeri o burr. Ne mani bre burr dikush, se s'bohet nomi. Amo go. Për po të thop diçka për ime. Bitch. Hajde. Ju po këshiri mi amor burri kësoj për qata. Dikush i fut gjuni, vetëm fut. Jo, jo, Ke që tash. tash një unë kisha zemrën. Hupni wincat Gjuni e dikush i mi, fut sekondin e hupni wincat e fundit. mi begano, ta ho zemë unikatje. Po, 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 bravo! Ja, sa të kisha zemrën! Raka, tak, Ah, scheiße. Egal, shnosh, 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 ama raka, tak, tak. Ha, unë jam më pildoni si ti. Italisht. Po, e, e mësoj e një herë italisht edhe po folim, okej? Hajde. A di që i bje shqyp, ky jemi. Ti qëto pe përmen? Ande. Pe Hajde, përmen mos hupni winset e mia, mos hupni winset e mia. Mos hupni winset e mia. Truni për të Ta qish! Bravo! Ta humsha zemrë, ku, ku 31 vite. Ta nuk e... Jo.